твои вишена пляж. Увете това уйоре и не си бил уж до чал. Еши е крипети ле, лъбо се мия енде. Стъла прата вет муа, кълко е паруа. Ka qenë kur ke dalë për herë të parë në skenë dhe pse ti me këngë dhe pse ti me muzikë? Ta që qarë skenë e do ti të tregoj unë? Se ka shumë skena janë. Qika, une kam filluar që kur jam qenë Kalama, po nuk me mërte njëri në skenë për arsye biografie dhe kënduaj në korë. Se kam qenë si ke këshu me biografi në thojza e deklasuar këshu gjërësh. Po kur ti iku kjo deklasimi? Mas në djetës? Mas në djetës, si për të tërë, do me thënë, se unë s'bëja do të atë shkollë muzika, as i gjë, nga këto, si i këshim të ndaluar neve. Brezit e ku lekërve, ku shedi nga juve, ju e dini ato gjëra. Dhe kjo vazhdoj edhe në basi humor, basi filloj, unë fitova të shmirë me parë me Aleksandrin atëherë, nuk e dini që unë kush isha, pas ta e morë, veshë, filloj prapë nga parë në censura. Se nuk e dini në Besa, apo se kam pasur ca gjyshur këshu që kanë qënë qeveria. Mirë, ti ke dashur gjithmon të këndosh, ke dashur gjithmon? Kam dashur gjithmon, po. Ti esh këngtare. Ka lindur me mua, unë për mendimin tim nuk e ti për juve këtu, ose... Për këta, se unë nuk e ndryshoj mendimi që njeri u lind artist, do me thonë, në shkollat të tjetërson, të deformon, të bën, do me thonë, të bën si çduat, si çdo sistemi. Në qovë se nuk e lindur, ti bëjt qartë të duat, që hidur për pjetë,
Nuk e ke të pamundur. Linda, artisti. Ti më the pak përpara që ti ke bërë çfarë ke dashur në jetë. Po kam bërë. Çfarë ke dashur në jetë? Mbas muzikës ose mbasi ti kuptove që shiko, unë duhet bëj diçka tjetër. Muzika s'mund të jetë profesioni im. Unë di që ti tani je studente. Studente. Ngjela unë ascensor, hip zbrit. Dhe po studion për çfarë? Shikoj, kam pasur gjithjetër në luftë, në kuptimin e mirë të fjalës, dhe vazhdoj deri në fund, domethënë edhe tani po vazhdoj të luftoj. Jo, Elinora, ti je një shpirt i lirë. Për këtë duhet marrësh kreditet maksimale, sepse nuk para ka shpirtra të lirë, njerëz që bëjnë atë që duan jetë. Doja të vazhdoja me një që unë po vazhdoj të studioj, po nëse nuk më pëlqen unë do ta lë, se unë po e provoj, domethënë. Po pra, ti më dalin ti shpirti i lirë. Çfarë më japin ata profesor? Çfarë kapaciteti kam unë? Nuk përshtat me kapacitetin e që marr, unë do ta lë. E kisha këtu domethënë që mua më ka kushtuar sepse nuk kam mundur të bëj kompromise. Nga momenti e thash pak në fillim të emisionit që unë shkoj në një studio, kam bërë diçka time, se unë kam kompozuar që kur jam qenë 16 vjeç. Me Sandri fitova festivalin dhe festivalin tjetër kompozova vetë, nuk më pranoi njëri se thoshte, po jo, se duhet ta bëj ai kompozitori që. Po më fal, ku diti që unë s'kam një bindje. Dua dua të them diçka, një replik. Po, un kam qenë 16 vjeçë, kam dalë në 98 në festival të RTS-s. Jemi dhe kam qenë kantautorja e parë shqiptare me kompozim me tekst 16 vjeçë dhe më kanë pranuar. Absolutisht nuk mund të jesh zemra ke pas biografinë e mirë nese. Jo, biografinë e mirë nuk ka lidhje fare. Po hyjm këtyre historive. Nuk ka lidhje me biografinë. Po të them diçka tjetër. Të themi gjë që pas ke qenë me fat më mua se unë. Unë jam, unë kam qenë me fat dhe vazhdoj të jem me fat. Ti zbritet nga ascensori, më hyp nga shkallët, më sollën çun. Kështu që ti je më me fat se unë. Pa më rad. Nuk kam ardhur për të shikuar bilancet kush ka fat për shumë se mua se ti the ti kam ezauruar ato gjëra një që me biografi të mirë. Shikoj, unë nuk e kam problem fare. Gjë... Jo, unë dua të nxjerr një gjë, unë jam shumë prote. Dua të bëj një pyetje, meqen se jemi në a jemi në një tavolinë këtu, gjithë bashkë. Dua të pyes një gjë, meqen se ra fjala. Gjithë të mlef që ke, ndaj ku të ke, sepse unë s'kam qenë fare me një biografi. Se të tukem si kur jo tuka... Jo, po pëse duhet krasojnë një pa tjetër me njëra tjetër? Më erdi që ditë që më shpeja. Të tuka si kur kam mlef, apo kam të drejtë të time të fjallës? Me artin. Faktë po, që thotë, mua s'ma dhanë mundësi. Një minut. Ja që mua ma kanë dhënë mundësi. Unë nuk të thashtë që cili ka historinë e vetë jetës. Jo, të dashë për ishë me biografi të mirë. Ska lidhja. Ua, e dashur. Ska lidhja pra. Ti më paske nuk e dije këtu, apo je diku tjetër dhe të gjonë të tjetër. Më falë, jo, sepse nuk me ke kuptuar. Unë i kam arritur, e arrita suksesin, kulmin e karjerës time që në moshën 20 vjeçare, ndërkohë që njerëzit kalojnë një jetë të tërë për të arritur për të marrë një kupë. Unë arrita e zaurova dhe vazhdova bëra në jetë çfarë desha më tej. E lau kthye prapë lau. Po më thon nuk është se kam vuajtur për këtë gjë dhe nuk vuaj. Të kaloj pak tek Ymeri se ka dhe Ymeri një histori shumë të veçantë. Ymer nga pishmar nga jeta. A kushtyesit ishin Ymer gëzuar. Madje nuk do të dish me si kam ardhur në emision sepse nuk është se vuaj për dalë në televizor. Nuk e ndjek famën, domethënë. Nuk e ndjekur më.